ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض سبحان الله عما يصفون سبحان الله عما يصفون عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون قل رب إما تريني ما يوعدون رب فلا تجعلني في القوم الظالمين وإنا على أن نريك ما نعدهم لقادرون ادفع بالتي هي أحسن السيئة نحن أعلم بما يصفون وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. Të dashurish, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Të nderuar shikues, të nderuar ndëgjues të Radio Televizion Tel Kalem, mirë se po takohemi sërish në emisionin e radhës dhe emisioni i radhës, pra siç e dini, pra është në dritën e udhëzimit. Dhe për sonte, siç e shihni pra në ekranet e juaja, është i ftuar Hoxha Ylber Kotarja Abdulber. Mirë. Ne inshallah së shpejti do t'ju paralajmërojmë edhe për temën të cilën sonte kemi përgatitur me Hoxhën e nderuar, por para se të ju lajmërojmë për temën të cilën e kemi përgatitur, subhanallah, çfarë kemi deshtur me këtë titull të këtij emisionit? Nën dritën e udhëzimit. Edhe njëherë pra titulli i emisionit ton është pra nën dritën e udhëzimit. Subhanallah, falenderojmë Allahun subhanahu wa taala që Allahu te bareke ve taala asparin e ka zgjedhur që të jemi musliman. Dhe falenderojmë Allahun subhanahu wa taala gjithashtu që na ka udhëzuar. Mirë po lutim Allahun subhanahu wa taala që Allahu taala na i ruan udhëzimin ton, por edhe ne duhet që ti marrëmi sebepet. Kështu që ne pa humbur kohë, ftojmë Hoxhën dhe e përshëndesim me selam aleikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Hoxhë nderuar, mirë se erdhët. Wa aleikum selam wa rahmetullahi wa barakatuh dhe mirë se ju gjetëm vëlla Kasimi. Hoxhë, Allahu shpërbleft dhe Allahu nderoft edhe një herë që gjetet kohë sërish sonte të jeni në mesin e shikuesve dhe ndëgjuesve të Radio Televizionit El Kalem. Allahu ju shpërbleft dhe Allahu ju nderoft gjithashtu. Amin, të gjithë dhe bashkarisht. Amin. Të dashur miq, na për sonte inshallah taala me Hoxhën e nderuar kemi zgjedhur temën ruaje fen tënde. Më herët ju lajmërova, ju thash se pse kemi zgjedhur ne si RTV El Kalem ta quajmë emisionin ton nën dritën e udhëzimit. E falenderojmë Allahun subhanahu wa taala. Mirë po, për të ruajtur udhëzimin, duhet të ruajmë edhe fejen. Hoxhë, inshallah po hym në temën tonë, por për me ruajtur fejen, si duhet të ruajmë fejen, çfarë duhet të përpjekmi, çfarë kërkon kjo fe që të ruajmë ne? A është e qartë, Hoxhë? Shumë qartë. Urdhra. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Me emrin e Allahut, mëshirosit, mëshirbërësit. Salavatet janë për profetin Muhammed alayhi salatu wassalam, për familjen e tij të ndershme, për shokët e tij besnik, për ata që e pasuan dhe do ta pasojnë deri në ditën e gjykimit.
Inshallah, sonte do përmendim një përmbledhje të shkurtur se si Allahu i lartësuar na ka lemruar dhe na ka siguruar që ne ta ruajmë fenë islame duke u bazuar në argumente sheriatike të sakta dhe në rrugën e profetit Muhammed alayhis salatu wasalam. Dhe na ka ndaluar që ne ta përzijmë besimin e pastër me besimin jo të pastër apo me ato që Allahu i lartësuar nuk ka urdhëruar. Allahu i lartësuar na ka lemruar në shumë ajete kuranore, gjithashtu profeti alayhis salatu wasalam në shumë hadithe. Unë do përmend disa prej tyre. Në surën An-Nam, Allahu i lartësuar thot: ata që besuan dhe imanin e tyre nuk e përzihen me idhujtarin, atyre thot u takon siguria dhe ata janë të udhëzuar. Kështu që Allahu i lartësuar në këtë ajet kuranor na tregon dhe thot: ata të cilët thot besuan dhe se përzihen imanin, domethënë besimin e tyre, fenë e tyre me gjëra të kota apo gjëra që nuk janë urdhëruar nga Allahu i lartësuar. Kështu që feja është amanet nga Allahu i lartësuar, i cili është besuar tek ne. Te kush? Tek ai i cili Allahu i plot fuqishëm e ka udhëzuar në fenë islame. Sepse është mirësi e madhe udhëzimi, dhe udhëzimi është dhuratë nga Allahu i lartësuar, të cilin në udhëzon atë që don. Kështu që Allahu i lartësuar na ka lemruar dhe na ka thonë pasurin apo dunjon, Allahu i lartësuar jep atij që e don dhe atij që nuk e don. Kurse fenë islame jep vetëm atij që don Allahu i lartësuar. Por se kjo pastaj është në punët tona, në veprat e tona se si ne do ta ruajmë këtë amanet. Kështu që feja është amanet. Feja është udhëzim. Islami është dritë udhërfis për robin i cili më vërtet e nje dhe e zbaton ashtu siç duat, dhe nuk është errësirë, nuk është pengesë, nuk është ignorancë, nuk është kthim mrapa, po vetëm sa është dritë. Prandaj duhet që ne ta njohim ashtu siç duhet dhe jo siç interpretohet nga njerëzit të cilët janë të kualifikuar dhe kanë përzi të vërtetën me të kotën. Kurse ato që ka pyetë ti pak më para, normalisht që feja islame dhe rruga e saktë është shumë e lehtë për të kuptuar. Personi i cili është i sinqert, duhet të kesh sinqeritet dhe duhet që të kërkosh dije, duhet të kesh dije, sepse pa dije ti nuk mund ta kuptosh të vërtetën. Porse, po s'je i sinqert në ato që ka kërkon, atëherë prapë ti nuk mund ta kuptosh të vërtetën. Kështu që dija është ajo që ti ta tregon të vërtetën dhe sinqeriteti është ajo që ti më të vërtet e kupton fenë ashtu siç duhet. Çdo njeri do të pyetet për fenë e vet. Dhe askush nuk do të marr barën apo nuk do të baj barën e tjetrit. Çdo njeri do pyetet për veten e vet se si ai e ka kryer obligimin fetar në fenë e vet. Pastaj përgjegjësia që ka tek të tjerët normalisht që do t'i kërkohet llogari. Ai që ruan fenë, ai normalisht që ka ruajtur moralin, ai ka ruajtur amanetin e Allahut të lartësuar, sepse është amanet feja siç përmenëm. Dhe kur njeriu i kalon kufit, atëherë ky e ka tradhtuar amanetin dhe i ka kaluar kufit të cilët ai e ka pasur këtë amanet që ta ruaj mbi supet e tij. Mirë, hoxha e përmendet dijen apo jo? Çfarë duhet të dim nga dija që ta ruajmë profejon? Baza e fesë islame është Kurani. Dhe tefsiri, kuptimi i Kur'anit ashtu siç duhet. Sepse kemi shumë nga grupet të cilët kanë devijuar për arsye sepse kanë interpretuar Kur'anin nga logjika dhe mendja e tyre. Andaj, Kur'ani kuptohet dhe është shumë i qartë për kuptuar dhe është shumë i lehtë, sa Allah i lartësuar nuk e ka vështirësuar këtë fe dhe nuk është vështirë që ti ta kuptosh të vërtetën. Prandaj dhe Muhamedi alayhis salatu wasalam kur ka vizatuar ato vijat në tokë, rrugën e drejtë e ka vizatuar më të trash, më të qartë dhe të drejtë. Dhe ka thënë kjo është rruga ime dhe e shokëve mi. Që do të thotë, vetëm njeriu që është epshor, interesaxhi, dunjaxhi, i shitur, apo imponuar nga të tjerët, mund ta ndryshoj për interesa të veta vetjake, sepse rruga është shumë e qartë. Kurani, Suneti dhe të kuptuarit e Kuranit dhe Suneti siç e kanë kuptuar të parët tanë të mirë. Dhe askush mos pretendoje se domethënë që sot feja është më kompletuar, sot është më qartë dhe sot njerëzit janë më të ditur.
ato të harrojmë. Feja sa më afër profetit alayhis salatu selam, njerëzit kanë qenë më të ditur dhe kanë kuptuar fen më mirë se çdo kush tjetër. Andaj ne bazohemi tek ajo çka i dërguari Allahut na ka thënë, brezi që vi pas meje dhe brezi që vi mas. Janë 3 gjeneratat e arta, të cilët ne mbështetemi në fe. Dhe feja është identitet, të cilin e tregon muslimani me ato çka bën. Ashtu sikur robi ka ruan veten e vet, ruan fisin e vet, familjen e vet, vendin e vet ku është, thotë jam nga filan vend e kështu me radhë dhe mundohet që ta ruaj. Atëherë edhe feja është e tillë, identitet për çdo njanin i cili don që ta ruaj amanetin. Sepse feja vërtet është amanet dhe kjo amanet duhet që të ruhet. Dhe ka amanet më të madh se sa feja, prandaj duhet me pas kujdes. Dhe profetët janë dërguar me këtë amanet për ta ruajtur fenë e pastër. Kështu që ne kthehemi dhe shohim tek profet. Tek profet nuk ka mos pajtime. Të gjithë profetët kanë ardhur me tauhid, me fjalën, nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut lartësuar i cili është edhe i pashok. Çdo profet ka ardhur me misionin nga Allahu i lartësuar që të adhurojmë Allahun dhe mos i shoqërojmë atij ortak në asgjë. Por se popujt që kanë ardhur gjatë shekujve kanë devijuar nga rruga e profetëve. Dhula e profetëve është Muhamedi alayhis salatu wassalam dhe ai person ai cili nuk e beson profeti Muhamedi alayhis salatu wassalam si profet, si dërguar i Allahut, nuk e beson dhe nuk punon me ato që ka urdhëruar, le mos ta mashtroj domethënë veten e vet që të ndihet që është besimtar, është i mirë apo është rrugur e duhur. Sepse është kusht dhe është detyrë që çdo njeri nga njerëzit që dëgjon për profetin Muhamedi alayhis salatu wassalam është që ta besoj si profet dhe ti bindet në ato që ai ka urdhëruar. Muhamedi alayhis salatu wassalam ka thënë: ruaje Allahun që ai të ruaj ti. Ruaj Allahun, që do të thotë, dietarët thonë, i dërguari Allahut ka thënë, ruaje fen që të ruaj Allahu. Shumë e thjeshtë, shumë e lehtë. Ruaje fen, ruaj kufit e Allahut që Allah të ruaj ti. Allah të ruan ti në fen tënde, në familjen tënde, në jetën tënde, në imanin tënd dhe në gjërat e shumtuara. Kur ti i ruan kufit e Allahut të lartësuar dhe nuk vazhdon duke toleru derisa të përfundosh jashtë fesë islame dhe më të nifesh më se çka je. Ja, je musliman apo nuk je musliman. Që ndoshta edhe vetja jote dishon ato çka bën se kuptohet mjaft qartë. Me i miri për jush ka thënë Muhamedi alayhis salatu wassalam, thotë është ai që ka domethënë moralin më të mirë. Dhe besimtari me besimin më plot është ai i cili e ka moralin më të mirë. Që do të thotë, feja islame është ajo e cila ta jep moralin. Le të pretendosh disa të dush. Allah i lartësuar ata të cilët nuk janë besimtar, i ka kërhasuar me kafshët. Thotë ata që s'besojnë Allahun, ata që si bindet Allahut, janë si kafshët, bile më keq. Kështu që ti pretendo sa të dush. Ama vetëm fenë islame mos e pretendo. Përderisa ti e larg udhës Allahut të lartësuar, atëherë nuk e di pse ti e pretendon. Pse ti e pranon veten tënde dhe thua jam musliman dhe musliman i devotshëm kur ti i ke shkel kufit e Allahut me dikon. Sepse urdhri që ka ardhur nga gjithë profetit është që Allahu i lartësuar të njësohet në ibadet. Ta adhurohet vetëm Allahu. Dhe shohim shumë nga njerëzit të cilët e pretendojnë islamin që i kanë shkel me dikon. I bëjnë ortak Allahut, i bëjnë shirk Allahut dhe pretendojnë se me këta po afrohen tek Allahu i lartësuar sot në këtë kohë, ku ata pretendojnë se janë shumë më të dishur se sa të tjerët përpara. Subhanallahu. Dhe po të kthehesh në Kur'an dhe të lexosh, do shohësh historia të çuditshme. Që këta do ta shohin veten që janë shumë më paditur se sa të tjerët përpara. Sepse në kohën e Muhamedit alayhis salatu wassalam, fjala të cilën ai thirrri Kurejshit, çka ishte? Shahadeti. Ata e njihnin mjaft mirë shahadetin, i dinin mjaft mirë kushtet, saqë nuk e pranuan. Ai që s'pranonte Islamin se pranonte shahadetin. Dhe ai që s'pranonte shahadetin, ai që e pranonte shahadetin, e thonte shahadetin, e kishte domethënë pranuar Islamin plotësisht. Sot ai thot shahadetin dhe nesër pas nesër e shef duke lut dikon tjetër. Imagjino tani çka ignorancë e madhe ka tek këta njerëz. Kapja për sunetin e profetit alayhis salatu wassalam, që ta rush fen tonë domethënë duhet kapësh për sunetin. Muhamedi alayhis salatu wassalam na ka lajmëruar
në hadithin e Ebu Daudit dhe Tirmidhiut. Thot kush jeton pas meje, do të shoh ihtilaf këthire, do të shoh domethënë mos pajtime të shumta. Andaj ju urdhëroj, ju këshilloj që të kapi për sunetin tim dhe sunetin e xulafave të drejtë. Dhe është shumë e thjeshtë. Ajo që nuk ka qenë fe në kohët Muhamedit alayhis salam, nuk është ligjëru, nuk është pall, nuk është vepru, nuk ka ngel dhe nuk është fe sot. Ashtu shumë e thjeshtë, shumë e qartë. Kto që ti vepron, kthe dhe shifën në Kur'an edhe në sunet. Është vepru, është urdhëru. Jo, atëherë nuk është fe, s'ka që me qenë fe. Sepse feja ka ardhe plotësume dhe asnjë gjë nuk është domethënë e mangët. Dunjaja, dikush e shet për dunja. Muhamedi alayhis salam apo një pjesë e mirë shesin për dunja. Në hadithin Imam Tirmidhiut, profeti alayhis salam çka ka thonë? Me të vërtetë dunjaja është e mallkuar. Dhe çka kanë ta? Përveç përmendjes së Allahut dhe çka i përngjan asaj. Andaj, si ti mund ta shesh fen për shkak të dunjas? Ku vetë i dërguari i Allahut na ka treguar dhe na ka thonë që dunjaja është kaq e pavlerë. Inna dina inda Allahi l-Islam. Atëherë, Allah i lartësuar na ka treguar qartë, nëse dikush ka dishim, le të kthehet dhe të lexojë Kur'an. Në surën Ali Imran, ajeti 19. Thot Allah i lartësuar, fe e ligjëruar, fe e pranuar, fe e urdhëruar nga Allah është Islami. Dhe në ajetin pak më poshtë, po të kësaj sure, ajetin 85, thot, dhe kush kërkon fe tjetër përveç Islamit nuk do t'i pranohet. Atëherë mo ti besimtar, që e ndjen veten besimtar, mo ti musliman, i cili ke dishime. Pse nuk kthehesh te këto ajete kuranore që janë shumë të qarta, ku Allahu i lartësuar të thotë, fe e ligjëruar nga Allah është Islami, fe e urdhëruar nga Allah është Islami. Islam do thotë me nushtru Zotit botrave, me gjithë ato çka ka urdhëruar. Dhe kush kërkon fe tjetër përveç Islamit nuk do t'i pranohet. Dhe në botën tjetër do t'jese prej të humbrëve. Më mjaft i qartë ki ajet kuranor. Dhe thot Allahu i lartësuar, qëndro i drejt ashtu siç i urdhëruar në surën Hud. Qëndro. Edhe pse ti do kesh çytje nga shejtanët prej njerëzve dhe xhinjve, domethënë që ta përzin vërtetën me të kotën, atëherë Allah i lartëson thotë qëndro ashtu sikur i urdhëruar. Nuk ka problem, sepse shumica kanë devijuar. Apo thot në surën Ali Imran ajeti 103, dhe kapuni fort pas litarit të Allahut të lartësuar dhe mos u përshani. Kështu që mos e shit fejnë për interesat të dunjas, sepse ne përmenëm mjaft qartë vlerën e kësaj bote. Dhe ne përmenëm mjaft qartë në ajetet kuranore se kjo fe është e ligjëruar nga Zoti i botrave dhe kjo do ruhet deri në kiamet. Dhe nuk ka kontradikt një ajet kuranor me një tjetër. Nuk ka kontradikt një argument me një argument tjetër. Nuk ka kontradikt, dhe me thonë, jeta e para 1000 vjetëve, në kohën e Muhamedit alayhis salam, me jetën para 1000 vjetëve apo me jetën sot. Nuk kanë, dhe me thonë, kundërshtim ligje që banë. Ky ligj që ka ardhur është për të gjithë kohrat, për të gjithë njerëzit, për të gjithë racat, për të gjithë komësit. Dhe për shtatët për të gjithë njerëzit dhe është në të mirën e të njerëzve. Sado që njeriu të avancoj, edhe ti duket vetë sikur ka arrit gjithçka apo ka arrit majat, kjo fe, ky ligj, ky sheriat është në dobi të tij deri në kiamet. Dhe po të lexosh disa argumente sheriatike për në këtë kohë që jemi ne, do habitesh, do thush si mor, këto argumente kanë ardhur për ne sot. Pse? Po Allah ka ditë që ne ku do shkojmë. Dhe Allah e di se çka ne do të kemi çfarë shekujve. Pra ne ka ardhur feja, ka ardhur e plotësuar. Po vlla Kasimi, deshëm e ndërhi? Po. Hoxha, a na tregon pak për rolin e shoqërisë në ruajtjen e fejes, sepse ne e dim që disa hadithe kanë të bëjnë që thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, çdo njeri është në fenë e shokut të tij. Atë na trego pak. Urdhra, nëse nuk po e bëj pak tepër, urdhra. Ti do thuash se ndikimi që bëhet, po, kjo s'ka dyshim. Do përmenem edhe këta inshallah, po se desa të përmenem edhe disa ajete kuranore të tjera. Allahu i lartësuar çka thot? Mos i shitni ajetet e mia për një çmim të vogël në surën Bekare. Desha ti përmend disa ajete kuranore të cilët ndoshta shumë besimtar të cilën i kundërshtojnë me dikon, i shkelin me dikon, mund t'i kenë anashkaluar. Ka kalu dhe
dhe shejtani u ka bë domethënë që ata mos të ketë përqendruar në atë moment. Allah i lartësuar dhe thot mos i shitni ajetet e mia për një çmim të vogël, mos e shit mor Kur'anin, mos e shit fen, trego i drejt me njerëzit, sepse kam për të dash të gjithë po të qeje i drejt me njerëzit, të gjithë ata të cilët më të vërtet e duan të vërtetën. Dhe qetësia shpirtërore, trupore, qetësia e zemrës vjen vetëm nga feja. Me të vërtet, me përmendjen e Allahut qetësohen zemrat, thot Allahu në surën Ar-Ra'd. Me përmendjen e Allahut qetësohen zemrat. Kur ti e përmend Allahun, dëgjon qetësi në shpirtin ton, trupin ton, mendjen tonë. Përmend Allahun dhe shife për atë person i cili është neglizhencë. Dhe sot u ka plotësuar fen, thot tuaj. Plotësova dhuntin tim ndaj jush në surën Maide. Domethënë ajet i cili është mbyll domethënë mbyll shariat islam dhe nuk ka argumente tjera pas kësaj që ka shpall Allahu i lartësuar dhe nuk ka pranim i asnjë gjaje përveç se me këta që është shpall që ka ardhur nga Kur'ani famullar dhe suneti profetit alayhis salam. Allah i lartësuar thotë çka mbyll shpallja, ka marrë shpallja dhe sot u ka plotësu fen tuaj, domethënë u ka plotësu fen. Mos më ndjek dëshirat e njerëzve të cilët japin lloj mendimesh, ato që ka përmendur ti pak më parë, që është edhe ndikimi i shoqërisë tek shumë njerëz. Allah i lartësuar thot në surën Sad, mos i ndiq dëshirat e tyre, sepse ata do të largojnë nga rruga e Allahut. Kush? Ata të cilët nuk e njohin Zotin, ata të cilët nuk e njohin Kur'anin, nuk e njohin Sunetin, nuk e duan. Mos i dëgjoj thot ata, sepse ata më të vërtet kanë për të larguar nga rruga e drejtë. Pastaj ti do thush po si bëhet sepse janë shumicë. Atëherë Allahu i lartësuar ka garantu siguri, ka garantu mbrojtje. Çka thot në surën Bekare? Allahu është mbrojtësi atyre që besojnë. Pse nuk mjafton ky ajet kuranor? Kur Allahu i lartësuar po tregon qartë në surën Bekare. Çka? Allahu me të vërtetë është mbrojtësi i atyre të cilët besojnë. Kur ti e din që mbrojtësi është Allahu i lartësuar, atëherë pse shet fen tonë? Tregon më të vërtetën? Si do t'jese, trego të vërtetën. Pse po e fshet? Për çfarë? Ti a nuk e lexon Kur'anin? A nuk përqendrohesh tek leximi i Kur'anit që Allah të ka siguru, domethënë siguri, ka siguru mbrojtje? Vazhdo në ato të cilën të ka ardhur. Kush largohet nga përkujtimi im, thot Allahu i lartësuar, ai do të ketë një jetë të vështirë. Në surën Taha. Ai personi i cili largohet do ketë jetë të vështirë. Ti hajde dhe shifi njerëzit që janë pa besim, që janë pa iman. Çfarë vështirësish kanë? Kanë strese, kanë probleme, kanë një jetë vështirë, kanë një që është problematike jeta e tyre. Kanë apo s'kan pasuri? Nuk po flasim ne për çështjen kanë apo nuk kanë pasuri. Por se po flasim për ato personi i cili nuk ka din, nuk ka iman. Nuk ka qetësi, nuk ka rahati as në veten e vet. Çka shpreson? Ai nuk shpreson asgjë. Kurse besimtarët normalisht që kanë mirësi, kanë khair, kanë dobi. Muhamedi alayhis salatu wasalam na ka thonë hadithin Imam Buhariut, do të vini kohë ku mbajtja e fesë do të jetë si personi i cili mba prush në dorë. Jemi lajmëruar edhe për këtë punë, sepse shumica po bëjnë propagandë me anë të atyre të cilët u frinë prej shejtanëve njerëz apo xhinë për ta ul personin i cili është i kapur në fen islame. Ti vazhdo, ti hec, sepse sa gjenerata kanë kaluar përpara teje, sa njerëz janë mundu që ta shuajnë dritën e Allahut, që është ligji kushtetuta i Allahut lartësuar që ka ardhur për të zbatuar në tokë dhe çdo njeri e merr drejtsinë edhe hakun e vet nëpërmjet ligjit të Zotit. Kurse ligjet e bara për njerëzve shpesh fere ekipa i shfuqizojnë, i ndrojnë, i shohin, kjo është pak më e mirë, hajt se për këtë kohë ky ligj shkon pak më mirë, e kupton? Kurse ligji i Allahut nuk ndryshon. Është i mirë nga fillimi deri në fund dhe është i përshtatshëm për të gjithë njerëzit. Shumica, ja çka thot Allahu i lartësuar. Mos u mashtro nga shumica. Nëse i bindesh shumicës së njerëzve në tokë, ata do të largojnë nga rruga e Allahut. Thot Allahu në surën An-Nam ajeti 116. Subhanallahu. Shive. Qofse ne do themi, po shumica nuk janë rrugë drejt, atëherë dhon me shumicën. Atëherë Allah i lartësuar na tregon qartë dhe thot, qofse ti do ndjekish shumicën, atëherë ata do të largojnë nga rruga e drejtë. Kështu që ti duhet që të qëndrosh me ato çka ka urdhëruar Allahu, në ato çka ka qenë i dërguari i Zotit Muhamedi alayhis salatu wasalam dhe lëre shumicën, sepse po të kthesh dhe të shohsh
Për shumicën në Kur'an, Allahu i lartësuar çka thot? Shumica janë humbur, janë të humbur, shumica janë të prishur. Ta kupton, shumica janë zullumçar, shumica janë mushrik, shumica nuk besojnë, shumica do të janë zjarr xhenemit. Janë plot ajete të cilët tregojnë që shumica ku gjithmonë kështu ka ndodhur edhe me popujt që kanë kaluar para nesh. Andaj kujdes dhe mos u ma për shumice. Ato që ka përmeni ti te tema. Vërtet Muhamedi alayhis salam na ka lajmëruar dhe na ka thonë, njeriu është në fen e mikut apo shokut të tij. Prandaj secili për jush le të shohë se me cilin po shoqërohet. Ky hadith është i Imam Abu Dawudut dhe Tirmidhiut. Ajo që ka përmeni pak më parë ti vëlla Kasimi. Njeriu është në fen e shokut. Nuk ka mundësi një besimtar, një moralshëm, një i drejtë, një i mirë, që dose një person i cili janë shtradhtar, është jo besimtar, është njëri i keq, është njëri mashtrues, është njëri gënjeshtar, nuk ka mundësi. Tjetër punë kur dikush i ka një punë, një nevojë të cilët do ta kryej brenda kohës, a kupton? Me një kohë shkurtër. Ama tjetër është që dikush i shoqërohet dhe të rri me ta gjatë gjithë kohës. Në qoftë se ai do shoqërohet dhe do të rri gjatë gjithë kohës me ta, gradualisht do lind dashuria ndaj atij. Pastaj gradualisht do fillosh ta dëgjosh dhe gradualisht do ndikosh nga ai. A kupton? Fillimisht largon ato gjëra që i ke më të lehta atij. Ne jeta domethënë me njerëz të cilët janë të prishur. Fillimisht nuk kap të forta. Nëse ti je pesvaksh, a kupton? Edhe i fort namaz, nuk kap atij. Fillimisht largon nga xhamati. Sot ai fal namazut, i fal. Po fali këtu sot te puna. Kjo është shejtani me shkollë. Fali këtu sot në xhami, iku loja, vazhdove, u shkputën nga xhamati. Fillove thënë gjë. Po kam gjuhë thotë që namazet falen edhe ndarë. Pse me te puna? Pse lodh vetën kot? Vazhdore dhe falin ndarë. Thot ki me not, a kum gjuhë dhon, thot. Fila me dhebe, vazhdo me gjithë argumente, si duhen atij. Edhe fillon ai, i bashkon ndarë. Fillon avash, thot po kum gjuhë ja ditë. Ha? Ku xhamaj deri në xhamat falin xhinafet. Thot lene pra. Ikën pesë namazet. U kthyen te, domethënë nga xhamaj në xhamat. Kjo është nejtë domethënë me njerëz të cilët janë të prishtë. Edhe fillon ti nga xhamaj në xhamat. Vazhdon dhe kjo kohë, një far kohë, avash, ma vonë thu dëgjoj. Po jo, kum gjuhë argument, se vazhdoj me të rëndu xhinafet. Apo? Ta kanë si kurrizin. Janë ba shumë. Edhe thu po dëgjoj, po në Ramazan të falen xhinafet. Edhe fillon me Ramazanin ti. Ma vonë thu dëgjoj, nota e kadrit. Do ta gjëroj vetëm ditën e kadrit, do falem natën e kadrit, kadër deri në kadër, natën e kadrit tjetër, falen xhinafet. Edhe fillon, ma vonë thu dëgjoj, beram. Edhe ma vonë dhe automatikisht nga Islami ashtu sikur ke filluar me dal. E u don, më të shkoj me në dikujt, që ve shejtani direkt e hec nga xhamia, direkt, e hec nga pesvakshët, e hec nga vllaznia, nga shoqëria, u ta them sinqerisht, kena pas vëllezër të cilët kanë qenë me xheliset të tona. Unë flas këto që po them tani, unë po e flas nga ajo që ka kompa të shumë njerëz të cilët kanë qenë me xheliset tona dhe kanë qenë të devotshëm pa me të jashtme, kanë qenë namazli, shoqëroshin me vllaznie, shoqëroshin me neje, fillon gradualisht derisa arritën tani beram. Subhanallah. Ku Muhamedi alayhis salam thot bëni shirku e kufrit tarku salat. Mes shirkut edhe kufrit është lënia e namazit. Edhe vazhdo shejtani masane me tjerat. Vazhdonte me mëkatet e mëdha derisa të nxjerrë automatikisht. Dhe çka u bën kjo për shkak të kujt? Për shkak të atij të cilit ti je shoqërove. A ke bati të tri sora me larasën, apo bilbili me sorat me jo. Çdo zok rri me llojin e vet. Ai që ai devotshëm ka shef kisë njerëz devotshëm afër, me qëllimin që ai të përfitoj nga ata që janë të devotshëm. Ai që ka dije, thotë du menet me të tjerë që janë më ditur se sa unë, që unë të përfitoj nga ata. E kupton? Ai që është i mirë, thotë du menet me të mirë, sepse unë do të përfitoj nga ata. Kurse ai që është neglizhencë, do rri me neglizhentë, sepse ata ja bëjnë çefin një tjetrit. Edhe vazhdojnë. Avash, pastaj na dalin janë orator, janë gazetar, na dalin edhe në rrjetet sociale, janë shumë të aftë. E u do? Në rrjetet sociale janë shumë të aftë, kapin e marrin aso hadithe që janë hadithe, të dopta ose të shpikme, u anveshin thonit Muhamedit alayhis salam, shokëve të tij, i anveshin fesë, edhe na bëjnë moral, na tregojnë sjellje dhe kështu që gradualisht ata mundon të devijojnë. Por sa Allah i lartësuan ka për ta ruajt këtë fe. E ka thënë i dërguari i Zotit, do të ishte një grup i cili do luftojnë në rrugën e Zotit dhe nuk u do bëjnë dëm askush për njerëzve dhe këta
do të jenë triumfues deri sa të takojmë me Allahun. Kush janë? Njerëzit e rrugës së saktë të profetit Muhammed alayhis salatu wasalam. Dhe Allah na boft prej atyre që të jemi në rrugën e saktë dhe të luftojmë me Kur'an dhe me Sunet. Që truna nga ndalesa, ta ruajmë fen ton, ta ruajmë amanetin, ta ruajmë familjen, ta ruajmë besën që i kanë dhënë Allahu të lartësuar dhe mos devijojmë. Sido që tise e vërteta, e idhët, ndoshta edhe kundra veteve tona, ne duhet që ta themi. Sepse shpërbimi është i madh dhe Allah e lartësuar gradualisht, nëse ti keni të me 2, 3 apo 4, duke thënë gjithmonë të vërtetën, duke qenë i kujdesshëm, duke pas një jetë të pastër, duke dashur që të bësh gjithmonë vepra që janë përputhje me Kur'anin dhe Sunetin, Allah do t'i heqë ato vese. Allah do të largojë nga ato vese të cilët çdo njeri ka vese të ndryshme apo s'ka dyshime e punë. Dhe Allah do të ta ruaj fen tonë. Kush e ruan Allahun, Allahu ja ruan fen atij. Po feja çka përfshin? Feja përfshin gjithë jetën tonë. Dhe kjo është mirësi prej Allahut të lartësuar. Feja është dhuratë. Allah e lartësuar fen i jep vetëm atij që e don. Pastaj kjo varet te ne se sa ne do të jemi të gatshëm për ta ruajtur. Sa ne do të jemi besnik, sa ne do të jemi burra. Sot për të ardhur keq, sa përmenet i the ndikosh shoqëria, sot për të ardhur keq. A për të ardhur keq, nuk e dallon dot. A besimtar apo s'është. Qoft burrin apo qoft gruan. Veshja, netja, hecja, jetesa, i bën një lloj, nuk dallohet. A besimtar është apo s'është. Ai mund të falë 5 vakte. Ajo motra mund të falë 5 vakte. Hodon, por sa është, domethënë, pamjet jashtme nuk ka lidhje fare me fen. Simboli fetar, identiteti fetar, pamja e jashtme është domethënë ashtu siç ka në Kur'an dhe në Sunet. Burri burr dhe gruaja grua. Ti mund të jesh besimtar, po besimtar gjinofçar. Besimtar problematik, besimtar që i ka kundërshtuar Allahun këtu dhe këtu dhe këtu, të paktën mos na shit fe, të paktën mos na shit argumente, të paktën mos na shit dije. Të paktën mos na shit moral. Sepse ti po e shkel me dikon fenë islame. Ne po themi musliman përderisa s'ke dal jashtë kornizës islamit. Sepse mund të kesh nga ata që kanë dalë nga feja automatikisht, s'janë kërkuar me fenë. As nuk konsiderohen musliman. Edhe për fatin e keq i shohim duke na shit dije, duke na treguar islamin. Por Allah i lartësuar ka për të nxjerrë njerëz të cilët do ta ruajnë këtë fe. As nuk ka dyshim. Prandaj duhet që të kemi kujdes. Fillimisht ja nisim familjen tonë, urdhëro familjen tonë edhe vetë. Falë namazin. Ne shohim plot prindër që janë neglizhent. I shohim plot. Subhanallah, subhanallah. Dikur ishte vështirë apo së ngjeshën një profesor ani mësoj me lexu arabisht. Që arabisht janë shumë lehtë për të mësuar. Nuk është vështirë. Me lexu. Ta lexoj Kur'anin siç ka zbrit. Dhe më shkon mua thot di fëmijën 3 gjuhë huaja. Por më nuk e ke frikë Allahut. 3 gjuhë huaja që ndoshta nuk i duhen ato gjuhë hiç. Edhe ti nuk e ke sill herë në xhami te hoxha, edhe ke pa lek në për xhamia, po shkon dhe pagu parë për ta çuar fëmijën ton shkatrim. Dhe kur e shohim ne për Krishtlindje, dhurata njëri tjetrit. E shohim për vitri, kapuç me njëri tjetrin në rrojnë. Ato llamat, ato rrumbullak, shken ato gjana që i rrojnë ku po di mo, Allah, kapin një rrojnë me njëri tjetrin, fëmijët e muslimanëve. Po nuk kanë turp më? Po s'kan frikë Zotit më? Si ruan familjen këtij? A dëgjon se ditën e gjykimit ka për ti kërku llogari e fëmijë? Prindër ka mënyra edukative sa dush. Ka mënyra të cilët janë të lejushme, edhe janë shumë të mira, edhe janë domethënë që kanë dhënë rezultat te fëmijët e tyre. E kum shnosh fëmijën tim, 3 gjuhë huaja kum shu. As Fatihan e s'di me këmu, siç duhet. Kurani kur harroje leximin e Kuranit në arabisht. Subhanallah, sa i pavlerë është Islami tek këta njerëz. Sa i pavlerë është Islami tek këta familje. Se ne folëm të xhumën e kaluar për traditat që do i pasojnë musliman, për ngjasimin që do bëjmë musliman. Janë për ngjasuar sot edhe ndije. La ilaha illallah. Ja, pas ka nevojë, thot lexo hoxha, di me lexu, fëmia em, hec, vazhdo. Kurse ditën e gjykimit ka përtik prej fëmijës vet, prej gruas vet, prej tafrave vet. Ktheu dhe lexo Kur'anin. Ktheu. Sa herë ai prindër ulet me fëmijën e vet, edhe e këshillon, edhe lexon nga një faqe bashkarisht me familjen e vet. Në asnjë mënyrë, se po ta lexoje, nuk do shkojë fëmia e vet mas festave. Të kujt? Festave të kufrit, shirkut, festave të cilën s'ka lidhje të paktë me fenë tonë. Lekum dinu, kum waliyedin. Ju keni fen tuaj, ne kena fen tuaj. Të fen tonë. S'kjo është toleranca fetare. Po vallai, toleranca fetare është se Allahu ka lejuar në Kur'an, edhe në Sunet, unë do ta bëj tolerancën sepse nuk mundem me shkel kufit Allahut.
po jo të shkeli kufit e Zotit, kushtetutën e Zotit, ligjin e Zotit, fen time, ta tradhtoj amanetin, si për të bërë qefin disa personave të cilët janë njerëz të prisht, ose mund të jenë njerëz pa ditur, ose mund të jenë njerëz kundërshtat fesë islame. Çka? Sa njerëz janë zhdu përpara nesh, sa njerëz i ka poshtruar Allahu i lartësuar. Kush je ti që e shet fen? Për çka e shet? Më thuaj. E shet për pasuri? Pa nuk e ke frikë Allahun. Pse shkon mina se je më i pasur sa ata që kanë kaluar përpara teje? Karunin si e poshtroi Allahu. Pasuria e tij nuk imagjinohet me pasurinë që kanë këto sot. Po pushtetin, për çka e shet fenti? Për pushtet. Shkon e futesh te vendet ku ka ligjvënie që nuk lejohet në asnjë mënyrë. Edhe vazhdon edhe me ligje, kufri, ligje shirku. Edhe pretendon Islamin ti dhe do të ngrihesh me çka? Me personalitet. Që të kesh pozitë pushtet. Kujtoj Fironin se ku shkoi. Ku është mulku tha, ku është Egjipti, ku janë njerëzit. Unë jam Zoti juaj, e poshtroi Allahu, edhe Shafiti. E dim shumë mirë se si ka poshtruar Allahu. Për çka është fen tonë ti? Për pasuri. Subhanallah. Për çka është? Për personalitet. Për çka është? Ku është problemi që ti e shet fen tonë na trego që të shohim ti se çfarë rezultati do kesh? Për çka vetë që dukesh i mirë të tjerë, të kush? Të mosbesimtarët, se ti të besimtarët jo. Bile përkundrazi, kena nga mosbesimtarët që shpesh heri çortojnë disa besimtarë. U thonë ti, po ti pse e bën këto? Filani, duke marrë shembull, inshallah ina shembull për mirë, ne? Thotë po filani se bën këtë vepër, s'u lejohet. Po thotë ka e din ti, o thotë s'falem morti. Unë nuk falem, thotë po, unë e di që s'lejohet kjo. Muslimani me di kan, tak, si ti bëj shefin kujt mor? Kujt? Një besimtari. Po nuk ka frikë Zotit? Atëherë do të harrush fen që troi Allahu. Pa ke harruti? A ti harru se çka do bëhet ditën e gjykimit? Personi i cili i ka shkel kufit Allahut për shkak të pasurisë, Allahu lartësuar do t'ia sillë pasurinë, do ta ndeze edhe do ta fusën ta në pasurinë e vet, e do e hedhën në zjarr xhenemit. Personi i cili ka qenë mendje madh, të bëj kush jam unë, edhe pak kena më në sot, do ta marrë Allahu i lartësuar ditën e gjykimit, do ta shndrojnë bubrec. Edhe kanë për ta shkel të gjithë krijesat atë ditë. Dhe në fund do ta hedhën në zjarr të xhenemit i poshtruar. Ai personi i cili ka harruar Allahun e lartësuar, Allahu i lartësuar do ta harrojë ditën e gjykimit. Ka thonë një nga mutafsirët e Kur'anit, nga tabin, ka thonë të kia jetë kuranor, do merret personi i cili ka harruar Allahun, s'ka dash ku me ditë për Zotin, për atë që ka krijuar, dhe do të futet me një tabut zjarri. Ki tabut edhe do të lidhet me zënxhir prej zjarrit. Do t'i vendoset çelësi prej zjarrit. Do futet me një tabut tjetër, prapë prej zjarrit. Do futet me një tjetër kështu me radhë, e do hedhet në fund zjarri i xhenemit dhe do ta harrojë Allahu ashtu sikur ki ka harru urdhrat e Zotit botrave. Kështu që më thuaj për çka po e shet fen? Për çka po e shet fen? Llogaritën veten tonë përpara se të vijë me leku i vdekjes edhe të dalim përpara Allahut. Shive për çka e shet? Ku është problemi? Për çka ti person i po imiton të tjerët në fenë e tyre? E don shkon dhe pa të keq, edhe pretendon, thot hoxha, teolog, pa të keq hiç, si argumente dhe në fund thot, uroj gëzuar krishtlindjen të krishterëve. Uroj gëzuar vitin e ri të tjerëve. Ku i morë këto argumente? Ku i morë këto gjëra? Ata kanë fenë vetë, ti ke fenë tonë më. Tja hulmuton, tja shef se çka bën, pse e përzi? Respektoje tjetrin. Edhe nëse ka besim tjetër, respektoje për çka? Për çështje dunjas, jo për çështje fetare. Ai ka fenë vet, ka ritualet e veta, ne tona. Do ta shohim ditën e gjykimit se kush është vërtet. Ne e dim shumë mirë se kush është e vërteta. Ne e dim shumë mirë se kush është urdhëruar nga Allahu. Dhe ne duam të mirën atij, dhe ne duam bëmi shkak që ta ftojmë. Dhe jo ti thona gëzuar. E thot ti veti ai që ma ki miratuar këtë vepër që u bëj. Je ti ai personi dhe ditën e gjykimit ka për të kërkuar llogari. Ti shko me vllai dashur, ti motër e dashur, me urtësi, me butësi, me mirësi, thuaj një argument, ofroja një broshurë, ha kupton, edhe ule, se nuk i dihet, më shkak ti që ai t'uzohet. Edhe kena plot raste të tilla, andaj mos e tradhto fen tonë. Edhe disha të përmend edhe një hadith që Muhamedi alayhis salatu selam na ka treguar tek Imam Muslimi, që mos gjata më shumë sepse kjo temë normalisht kjo temë
është shumë e zgjeruar, edhe kjo temë normalisht që do të këshillohen shumë, të cilët shkelin normat e Islamit, normalisht është shumë e domosdoshme. Do përmend hadithin që transmeton Imam Muslimi, ku Allahu i lartësuar na tregon për dy rob. Njëri që ka jetuar jetën më të mirë në këtë dunja, po ka qenë jo besimtar. Dhe tjetri që ka kalu vështirësitë më të mëdha, sprovat më të mëdha. Do merret ditën e gjykimit dhe do i thuhet: "Ha robi, ti ke shiju çdo gjë në dunja." Po, thot o Zot, çdo të mirë, ti ke qenë robi më i lumtur. Dhe njeriu që ke shfrytzuar më shumë atë botë. U thot melekëve: "Futin në zjarr xhenemit." E plasin në zjarr xhenemit. Edhe e pyet Allahu i lartësuar pastaj. I thot: "Ha robi, a të kujtohet ndonjë mirësi që ti ke kaluar në atë botë?" Ha, më thot. Dhe thot: "O Zot, thot s'm kujtohet asnjë gjë." E dini pse? Për shkak të tmerrit që shet në zjarrin e xhenemit. Përderisa Muhamedi alayhis salatu selam na ka tregu dhe thot: "Xhaxhaim, shefati që o pranu për to do t'jesën në cepin e zjarrit xhenemit, poshtë këmbëve do kese nallën prej zjarri, dhe prej atij zjarri do t'i vlojnë trut e tij. Imagjino për ata të tjerët të cilët do përplasen në fund të xhenemit." Dhe thot: "O Zot, s'më kujtohet asnjë gjë. Për shkak të tmerrit që shet në zjarrin e xhenemit, Zot na ruaj." Pastaj do merret një rob i cili ka vuajtur më shumë këtë botë, ka kalu sprova, vështirësi, Allahu e di, ne nuk e dim kush. Dhe do të merret edhe do të futet në xhenet. Një ta fut në xhenet, një ta pyet Allahu i lartësuar: "O robi im, a të kujtohet diçka nga vështirësi që ti ke kaluar?" Thot: "O Zot, s'më kujtohet asnjë gjë." Ai më të vërtet ka kaluar shumë vështirësi, po nga mirësia që shef në xhenet i harron të gjithë vështirësitë. Pra ne, o vlla, mos e shit veten tonë, mos e shit fen tonë, mos deformon nga ajo që Allahu i lartësuar e ka sill dritë për njerëzit, sepse këto vështirësi që ti do kalosh, këto probleme që do kesh, do t'i harrosh kur Allahu i lartësuar të fusën në xhenet nga mirësia që ka. A dini çka ka në xhenet? I dërguari Allahu ka thënë gjona që si ka pasi ju ku. Gjona që si ka mendu mendja. E kupton? Nuk i logjikon dot se çka ka në xhenet. Prandaj pse mos punojmë për ta? Kurse për xhenemin, të lexosh për xhenemin, shofsh për xhenemin, ajetet kuranore që vijnë, hadithe dhe tefsiri, do të marrohesh. Do të mundohesh sa më shumë që ti ta ruash veten tonë. Andaj ne kena nevojë që të lexojmë shpesh xheneti, xhenemi, dita e gjykimit, mirësitë, bamirësitë, ruajtja e fesë, ruajtja e amanetit, sepse ti kur se ruaj fen tonë, si të ruash pastaj amanetet e njerëzve e kështu me radhë. Kështu që i lutmi Allahut që të na fal, i lutmi Zotit botrave që të na bëj që ta ruajmë këtë amanet, sepse kjo mirësi prej Allahut, kjo mëshira Allahut që na derdh mbi ata që i ka uzuar, dhe i lutmi Zotit botrave që ne të kemi përfundim të mirë, sepse çdo njeri do vdesë me atë që ka jetuar. Sa njerëz ne i konsiderojmë të sinqertë dhe të mirë, por kur i shohim prag vdekjes përpara se të vdesin, i shohim duke dalë automatikisht nga feja dhe vdekja e tij është e keqe, për arsye se nuk kanë qenë të sinqertë në ato çka kanë bërë. Dhe sa njerëz shohim ne që kanë qenë njerëz problematik gjatë jetës, por Allah i lartësuar e udhëzon dhe shohim që përfundimi i tij mund të ishte shumë i mirë. Prandaj ne duhet i lutmi Allahut që Allahu të na japë përfundim të mirë, të lutmi Zotit botrave që ne të jemi të kapur në fe, të jemi të vendosur në ato çka veprojmë dhe mos jena ndyshje. E kupton? Sepse feja e ligjëruar, feja e pranuar, feja e urdhëruar nga Allahu i lartësuar, kush është? Islami. Nuk ka dyshim për këtë. Kështu që i lutmi Allahut që ta fal dhe që t'i arrijmë këto gjëra, çdo njeri duhet që të pendohet tek Allahu i lartësuar, duhet që të pendohet. E para, e dita duhet që të lexoj edhe të marr dije të pastër dhe më të futet aty në rrjetet sociale vetëm shkruar atje në 10. A hadith, a ajet kuranor është, apo thoni dietarësh, apo thoni njerëzve të prish, nuk e di fare. Feja merret në baza. Feja merret në baza. Merret libri, lexohet, shifet transmetimi, e kontrollon edhe në libra tjera, edhe sigurohesh në ato çka ti vepron. Se feja same, domethënë, është e bazuar në dijet e saktë fetare. Dhe pas kësaj çka vjen? Normalisht që vjen lutja dhe duaja. Do të pendosh tek Allahu, do të marrësh dije dhe duhet që ti të bësh dua Allahut. Me këta 3 pika ti arrin që ta përmbledhësh domosdoshmë dhe ta ruash këtë amanet që Allahu i lartësuar
të na ka dhënë mbi supet tona. O gjo, Allah që përbleft, nëse keni përfunduar atëherë, inshallah ta hapëm rubrikën e pyetjeve. Po inshallah e mbillim në deri këtu. Në rregull. Normalisht, siç thash edhe pa parë, sa do të flasim ne, normalisht diçka që është amanet, feja është diçka shumë. Mirë, shikues të nderuar, inshallah, nga ky moment pra do e hapim edhe rubrikën për pyetjet e juaja. Mund të shënoni pra pyetjet e juaja në rubrikën dërgo mesazh nëpërmjet pra Facebookut, por gjithsesi në komente, në TikTok, në YouTube edhe në Facebook. Hoxha, e kam një pyetje që më ka arritur më herët, meqense se më duket pak a shumë ti e përgjigjur në këtë pyetje, por inshallah në pika të shkurta që mos t'i mbesim pra bërgjë. Thot, selam aleikum, nëse ka mundësi të na shpjegon hoxha pak më qartë të je në fe në shokët tënë, sepse thot ne kemi shokë që ju përkasin feve të ndryshme, andaj na shpjegon pak më shumë se si të reagojmë, si të sillemi. A është e qartë hoxha? Po. Shumë që dietarët e kanë komentuar, nuk ka lënë gjë për të komentuar ne të tjerët, ne vetëm se marrim tek ulemat dhe kuptojmë fenë siç e kanë kuptuar ata. Nejtja me shokun këtu kena për qëllim dhe nxitna që ne të rrim me njerëzit e mirë, që të rrim me njerëzit e dijes, që ta marrim fenë, edukatën, moralin, mirësinë, dijen tek njerëzit që janë të udhëzuar. Kurse në nejtë domethënë gjithmonë, kurse shoqërimi me njerëz që s'kan lidhje me fenë dhe nuk kena çështje fetare me ta, duke qenë njerëz që ndoshta janë njerëz me moral, janë njerëz të sjellshëm, po nuk janë të udhëzuar. Atëherë me këta persona, përderisa nuk shkelet shenjtëria e fesë tonë, përderisa nuk është pengesë, e kupton? Dhe ti ke marrëdhënie ditore, pune, biznesi apo gjëra të ndryshme, atëherë që nuk ka një diçka. Qëllimi është që ti më të marrësh nga edukata, sjellja, morali dhe jo islami. Tu do më thonë është qëllimi. Andaj duhet me pas kujdes. Pse? Sepse dietarët kanë thonë që ose ti vazhdon të duash një person i cili nuk është i udhëzuar, nuk ka edukat, nuk ka sjellje, nuk ka moral, atëherë ti vazhdon duke po nejtë gjatë me ta, thon dietar, ti do vazhdosh që ta duash. Dhe po fillove ta duash, do përfundosh aty ku përmendon. Po pse 5 vakte, falit bashku, vazhdon një xhumë, në Ramazan, edhe kjo është punë e shokut keq. Andaj duhet më pas kujdes. Zënëni ta shohse më ka shoqërohet. Kena plot besimtar, kena plot njerëz të mirë dhe shoqërona me tjerë. E do shoqërona ne me të pauzuarit që ne t'ua bëjmë të qartë qëllimin e krijimit. Edhe kjo është shumë mirë. Ne kena plot besimtar që janë shoqëruar me jo besimtar dhe janë bosh shkak se kanë qenë njerëz të dijes, kanë qenë njerëz të besës, që kanë ndrujt fenë e tyre dhe gjithmonë kanë qenë superior. Ata të cilët janë shoqëruar kanë qenë njerëz të edukuar, siç përmenda. Njerëz të gjuhshëm, ose s'ka pas udhëzim, s'ka pas dije dhe i kanë thirrë në fe. Kjo është shumë mirë. Alhamdulillah. Kjo është mirësi e madhe, që ti të bësh shkak çaj të udhëzohet. Ama kur e shef që ti po ndikosh nga ai, është mirë që të largosh. Pak a shumë kjo është përmbledhja vllakasim. Mirë hoxha, Allahu të shpërblej për marr pyetjen tjetër të radhës, inshallah kem 3 pyetje të tjera dhe nëse na vjen ndonjë pastaj inshallah do ta marrim, nëse jo atëherë do t'ju japim prafond, por rubrika është pra e hapur për të gjithë në TikTok, në Facebook, por edhe në YouTube. Thot hoxh, selam aleikum, thot Allah ju shpërblej për ligjëratën, e kam thot një pyetje, thot si mundën prindrit të harrojnë fenë fëmijëve? Wa aleikum selam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Prindri e ka detyrë që të harrojë fenë. E kam përmendur edhe herë të tjera, kena prindër që sot shumicën e rasteve mendojnë për fëmijën e tyre se si t'i veshin, si t'u japin për të ngrënë, ku t'i nxjerrin dhe nuk janë të dhënën që se si t'i edukojnë me moral, me sjellje, me fe e kështu me radhë. Fëmija ndikohet. Por derisa ndikohet i madhi nga shoku i mirë apo shoku i keq, atëherë fëmija është gotë e pambushur a bosh. Edhe çati i hedhish në to madh. Fëmija ndikohet jashtëzakonisht më shpejt se sa i madhi me ambientin që rri. Ambienti i fëmijës në shtëpinë tonë do të jetë ambient fetar.
ambient moral. Që ku të hapish atë televizorin, ka plot programe televizive, do piprurse, telefonin, duhet që ta kontrollosh, librat të cilët lexon, tulesh me ta të paktën një gjysore apo një orë në ditë, edhe të lexosh diçka nga Kurani apo nga hadithi. Fëmijët janë ndikuar që kanë qef historia, kena plot historia në Kur'an. Plot historia, son shoh të fëmijët e mi. Kur fillojnë në histori lexon, qetësohen edhe kanë dëshirë që të lexojnë. Edhe i marrin shumë mirë. Ke plot historia, domethënë nga Kur'ani dhe Suneti profetik. Edhe në këtë lloj mënyre, atëherë domethënë ruhen fëmijët. Duhet me pa ambientin. O gjë, apo ndëgjomi për shkak që videoja na ka ikur, sepse videoja na ka ikur vetë se jo, videoja e Hoxhës ka ikur. Hoxha, apo ndëgjomi? Po të dëgjoj. Me sa duket. Më dëgjon ti apo jo? Hoxha, selam aleikum. Wa aleikum selam wa rahmetullah. Në rregull. Inshallah do t'i përfundojmë edhe këto pyetje dhe t'i japim përfund. Hoxha thot selam aleikum, thot pse pendimi është i rëndësishëm për ruajtjen e fejes? A është e qartë, Hoxh? Po. Urdhra. Nuk ka dyshim se pendimi është koka e punës. Për gabimet që ti bën, duhet që të pendohesh, se po su pendove si mund ta rregullosh veten tënde, si mund ta rregullosh, si mund ta ruash fen tënde. Sepse çdo njeri bën gabime, normalisht s'ka dyshim. Allah i lartësuar na ka tregu, çdo biri i Ademit është gabimtar. Më i miri është ai që pendohet. Dhe vetë dërgumi Allahu thotë, o njerëz, unë i kërkoj falje Allahu 70 herë në ditë, apo me një hadith tjetër 100 herë në ditë. Andaj kërkoni falje dhe ju. Prandaj pendimi, Allah i lartësuar gëzohet me pendimin e robit, siç na ka treguar dërgumi Allahu, më shumë se sa robi, kur është duke ecë mes shkretetirës, me kafshën e ngarkuar me ushqime edhe me pije dhe e humb. Dhe kur ta gjejë diçka thot, subhanallah, Allahu gëzohet më shumë se sa ky rob. Kur ta gjejë diçka thot, o Zot, sa e shef, domethënë kafshën i cili e ka humbur, pas disa kohësh e gjen. Dhe kur e shef çka thot, o Zot, thot unë jam Zoti i ti je robi im. Astaghfirullah, po ky lloj, po nga gëzimi i madh, ai ngatron dhe fjalë. Dhe Allahu thot Muhamedi alayhis salatu wasalam, gëzohet më shumë me pendimin e robrit se sa ky rob. Ky rob domethënë gëzohet kur gjen ushqimet dhe pijet që i ka humbur në shkret të tij. Prandaj pendimi është koka e çdo pune, e kupton? Pendimi është diçka që Allah i lartësuar e do. Pendimi është diçka që Allah i lartësuar e ka urdhëruar. Edhe pendimi bën që ti të kthehesh e të bësh vepra të mira dhe Allah i lartësuar i don ata që pendohen shumë, ata që kërkojnë falje shumë e kështu me radhë. Hoxha, Allahu të shpërblev, për marrë edhe këtë pyetjen e fundit inshallah sa i përket personte. Selam aleikum. Në studia juve dhe gjithsesi për Hoxhën e nderuar, thot Hoxh, a mund të na tregon se sa ndikon media në ruajtjen e fejes? Media sot po ndikon shumë dhe jashtëzakonisht shumë. Qoftë në ruajtjen e fesë, qoftë në prishjen e fesë, qoftë në ruajtjen e moralit, qoftë në prishjen e moralit. Sidomos disa programe televizive në interneta, në YouTube apo në TikTok, e kupton? Janë shumë, domethënë, shumë provokuese dhe shumë problematike dhe ndikojnë jashtëzakonisht dhe kanë ndikuar jashtëzakonisht edhe tek besimtarët musliman. Qoftë në sjellje, qoftë moral, qoftë në komunikim, fjalë të ndira, fjalë të pista, e kupton? Fjalë të pakontrolluara e kështu me radhë. Prandaj duhet me pas shumë kujdes. Duhet me kontrollu veten edhe familjen dhe me rujt nga kjo punë, sepse normalisht kjo është provë. Kjo është provë vete. Çdo shekull apo çdo kohë apo çdo dekat ka pas provat e veta. Dhe sot sprova më e madhe që po shohim ne janë mediat, rrjetet sociale. Kështu që ne duhet që t'i përdorim për mirë.
Hoq, Allahu të shpërblev dhe Allahu të nderoj, masi që edhe nuk kemi edhe pyetje më, por edhe pa video, s'po na vdoken ndoshta edhe interesant. Subhanallah, po shpresojmë që inshallah herave tjera që mos të ndodh, po kjo është internet dhe ndodh. Po just po mbetet asgjë tjetër përveç ju përshëndes, dhe Allah ju shpërblet dhe Allah ju nderoft inshallah, së shpejti me juve do të fillojmë edhe një seri ligjëratës ku inshallah do ta bëjmë pra me dije edhe shikuesve dhe ndëgjuesve tanë për kontributin e juaj. Allahu ju shpërbleft hoxha. Amin. Allah shpërbleft edhe ti, edhe Allah i lartësoj me shpërbleft që të gjithë vëllezërit dhe i lutem Allah që të na ruaj fen tonë, të na ruaj domethënë Kur'anin edhe Sunetin, të na ruaj rrugën e saktë, na ruaj familjet tona dhe ashtu siç na ka bashkuar në këtë program të na bashkoj në mesin e xheneteve, në xhenetin më të lartë që është xheneti Firdaus. Allahumma amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu të ujë dhe Allahu të deshë. Hoxha jam. Allahu shpërbleft. Salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Të dashur miq, të nderuar shikues, të nderuar ndëgjues, pra ishim me hoxhën e nderuar Abdul Ilber Kotarja, Abdul Berin, ku na e falenderojmë Allahun subhanahu wa taala që edhe këtë ligjërat ta kalojmë dhe shpresojmë që inshallah të kemi pas dobi, me qenë se kjo ligjërat është zgjedhur, dua të them enkas për festat e fundit që të cilat janë duke bërë, dhe ne si musliman se çka na takon dhe çka nuk na takon, kështu që falenderojmë Allahun subhanahu wa taala që Allahu te bareke ve taala na ka bërë prej këtij dinit dhe na ka udhëzuar, andaj ta ruajmë këtë din të Allahut subhanahu wa taala. E lutim Allahun subhanahu wa taala që Allahu taala na ripërtri imanin tonë, na jep një shoqëri, një vëllazëri të shëndosh, të sinqertë, të mirë, por edhe ata të cilët na jep jo të mirë, ata do të jenë vetëm, ta quajmë sprovë për ne, por falenderojmë Allahun subhanahu wa taala për mirësitë e tij, por gjithsesi edhe për sprovat e tij. Nga dalë pra edhe dhe nga dalë edhe emisionit tonë për vija dhe fundi sa i përket personte, ne inshallah do të takojmë sërish në emisionit e radhës. Ju vazhdoni të qëndroni pra në radio televizion Tel Kalem. Shpresojmë në Allah subhanahu wa taala të gjithë ju që keni gjetur durim sonte, ta ndëgjoni hoxhën me ligjëratën e tij. Ju të cilët keni gjetur kohë që t'jeni shoqëruar me radio televizion El Kalem, Allahu ju shpërbleft dhe Allahu ju desh dhe Allahu ju rujt dhe Allahu ju bashkoft gjithsesi në xhenetin e tij. Andaj, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah.